Nuk është e vedishme për atë që mund t'i kenë bërë. Më pikron nga një fshat i Drenasit, u sulmua seksualisht, por vetë nuk e raportoi dhunën që ju bë pasi ka probleme me shëndetin mendor. Siç merr vesh klani, rastin e saj iniciojnë në organet e rendit qendra për punë sociale, por që as këta të fundit e as policia nuk kanë as një person të dyshuar për sulmin ndaj 21 vjeçares tash e një javë prej kur ka ndodhur ngjarja. Të dyshuar nuk kanë as familjarët e vajzës, ani se thonë se diçka e tillë ndaj saj nuk po ndodh për herë të parë. Familjarët e të dëmtuarës nuk pranuan ta komentojnë rastin para kamerës, mirë po mbrapa saj na treguan se kanë gjetur vajzën e shtëpisë të sulmuar seksualisht disa herë gjatë këtyre 3 viteve dhe se institucionet përgjegjëse nuk kanë ndërmarrë asnjëherë veprimet e duhura. Në fakt, 21 vjeçarja ishte trajtuar më herët në institucionet shëndetësore, por që është lënë të kthehet në shtëpi para një viti. Sa i përket pacientës M.R., të vetmin informacion që mund të ju jap është se e njëjta është trajtuar me urdhres të gjykatës së Drenasit në Institutin e Psikiatrisë Forenzike të Kosovës nga data 16 tetor 2018 deri me 26 gosht 2019, kurse për informacione tjera kontaktoni me organet kompetente sikur që është qendra për punë sociale në Drenas. E vetë qendra për punë sociale nuk pranoi në asnjë mënyrë të përgjigjet në pyetjet e televizionit. Të dhëna nuk dhanë as në prokurorinë themelore në Prishtinë, të cilët thonë se kompetencat e lëndës ja kanë deleguar policisë. Ju njoftojmë se jemi duke e trajtuar rastin në koordinim të ngushtë me prokurorinë përkatëse si dhe institucionet tjera relevante. Janë duke u ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme konform autorizimeve ligjore. Klani merr vesh se e dëmtuara pritet të dërgohet shumë shpejt në njërën nga qendrat e shëndetit mendor. Veprim ky i cili është shtyr pasi është mësuar se ky e fundit është infektuar me COVID-19.